Dyshja Berisha Metaj dhe Dule Ndoka krijuan aleancën zgjedhore PL-PD-PBDJ-PDK, por pas vendimit të kas që njohu Ali Beajin sekretar të PD-s, kryetari i KQZ-s Ilirian Celibashi duhet heqë siglën PD nga logoja e koalicionit Bashkëfitojmë. Në Çanakun Bashkëfitojmë janë futur grupet anti-SBA të drejtuar nga nongrata Sali Berisha dhe spiuni Ilir Metaj, partia anti-shqiptare PBDJ Evangjel Dules dhe grupet greke Omonia, Gimi Art dhe Mavi, që në programin e tyre kanë coptimin e jugut të Shqipërisë. Emërtimi Bashkëfitojmë është ëndër mbasi Sali Berisha dhe Ilir Meta kanë mbetur vetëm e nuk do fitojnë sa të jenë gjallë, ndërsa Evangjel Dule e provoi veten më 25 prill 2021 si kandidat i PD-s dhe minoritetit grek, kur mori vetëm 540 vota e u bë deputet liste. Qëllimi i bashkimit të dy mafiozëve i shkrerë shtetit, të cilët prej kohësh janë hall me drejtsinë e SBA-BS dhe janë karta të djegura morale në Shqipëri, duhet të quhej koalicioni Bashkëshpëtojmë nga burgu e vazhdojmë të vjedhim. Pas financimeve për politjeve të tyre, për të ribër faktor dominues e drejtues të politikës, pushtetit dhe shtetit në Shqipëri, qëndron tmerri dhe qëllimi për të shpëtuar drejtësisë përballë së cilës Sali Berisha dhe Ilir Meta janë vënë si persona e familje nën hetim. Janë bërë bashkë po luftojnë për pushtet nga frika e prangave dhe sekuestrove pasurore, mbasi jo vetëm nuk e kanë më në dorë drejtësinë, por tashmë hetohen në bazë të urdhrit të presidentit Joe Biden për të ndëshkuar politikanët dhe shtetarët e zhytur në korrupsion e krime. Sali Berisha dhe Ilir Meta janë dy ekzemplarët e mafias shqiptare e rajonale, madje me lidhje ortakërie e pastrimi parash me oligarkët rusë, siç u publikua dy ditë më parë në mediat zyrtare të BE-s pagesat milionshe që ka marrë Monika Kryemavi nga një kompani offshore ruse me pronar mikun e Putinit. Thënë qartë, koalicioni Bashkëfitojmë është bashkimit goditurve rënd nga SBA-BE dhe nën hetim për aferat e krimet që kanë bërë, të cilët po luftojnë për pushtet, me shpresën se do t'i shpëtojnë drejtësisë dhe do vazhdojnë të vjedhin. Por nëse Saliu dhe Iliri do arrin të fitojnë ndonjë bashki, zyrat e tyre do uzurpohen brenda ditës nga çaketë foltores dhe hajdutët e LSI-së. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.